Edhe në Maqedoni, mjetet e informimit jo rallu në nështrojnë trysnive nga ane strukturave politike, ndërsa ato shpesh kontrolohen nga partit në pushtet për shkak të gjendje së vështirë ekonomike në të cilën janë gjendur gjatë gjithë këtyre viteve. Maqedonia ka një numër tepër të madh radiostacionesh dhe gazetash. Se këtej shumë gazetari janë të rinj, pa përvoj dhe si pas vlerësimeve lehtë të manipulueshëm. Të ndjekim korespondentin ton, Isak Ramadani. Mjetet elektronike në Maqedoni sot mbajtën 5 minuta heshtje në shenjë të ditës ndërkombëtare të lirisë së shtypit. Maqedonia radhitet e 98-a në listën e organizatës Freedom House për sa i përket lirisë së shtypit. Gazetarët dhe mjetet e informimit në Maqedoni shpesh vihen në shënjestër të sulmeve nga ana e pushtetit dhe sidomos pushteti gjyqësor cakton dënime madje pa i dëgjuar fare gazetarët apo përfaqësuesit e shtypit. Fejzi Hajdari, drejtori gazetës Lajm në Maqedoni, shpreh keqardhje për renditjen e Maqedonisë në një grup me, siç thotë, sistemet totalitare në botë për sa i përket lirisë së shtypit. Ai po ashtu shprehet me tone kritike ndaj qeverisë në Shkup, e cila nuk po merr masa për përmirësimin e gjendjes së mjeteve të informimit në këtë aspekt. Jemi ballafaquar me probleme të kësaj natyre dhe fatkeqësisht them konstatoj se përgjigja nga ana e qeverisë, nga organet kompetente të shtetit, ka qenë shumë vakët, herëherë po thuaj se kemi hasë në rivesh të shurdhër. Jemi munduar të shqelojmë sidomos anketat dhe vlerësimet e organizmave ndërkombëtar kompetent që janë për mediat, në përmet komenteve, sa ja kemi arritë në këtë drejtim, mbetet të shihet nga vet lexuesit tanë. Zoti Hajdari thot se gazeta të cilën e drejton ka pasur trysni sidomos gjatë qeverisë së kaluar nga vet organet qeveritare. Shoqata e gazetarëve të Maqedonisë nesër organizon një protest në sheshin e Shkupit për të ngritur zërin kundër trysnisë ndaj shtypit. Shoqata vren se në vend po ndodh një val kallëzimesh penale kundër gazetarëve. Nat 160 krivicë prijave ima. Robert Popovski i shoqatës së gazetarëve thotë se gjatë 2 viteve të fundit janë ngritur 160 akt padi kundër gazetarëve që kanë të bëjnë me shpifje dhe ofendime, se po bëhet një trysni e madhe nga pushteti gjyqësor kundër medias. Nuk mund të bëjmë dallime etnike kur bëjmë fjalë për problemet e gazetarëve. Shtypjet janë nga të dy anët. Mundet të dallohemi vetëm në atë se kush e bën presionin dhe kush e bën shtypjen. Gazetarët në Maqedoni janë më pak të paguar në krahasim me të gjitha vendet e Ballkanit. Pronarët e shumë mjeteve të informimit janë kryesisht politikanë apo biznesmenë të afërt, qoftë me pushtetin apo opozitën. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.